mendoni se po zbatohet që duhet reforma në drejtësi? Reforma në drejtësi nuk po zbatohet. Për mendimin tim, nuk po shohim as 15, as 5 të vegjel, ke 313-a. Kjo përbën, do me thënë, ato që quhet me u fut në Europë, duku nga viti 2025-2050. Do të futën peshit e mëdhej, peshit e vegjel, si që kanë dodo në disa vëndet Balkanit. Kjo kushtëzon, pas e ka hapat të tjera për në Europë. Këtë thot edhe ambasadori joni nderuar Donat Lu, me gjithë vllautin edhe perëndimi. Pra, drejtësia, reforma në drejtësi, krimin e organizuar, gjykatat e rrugës, e të tjera si këto, përbëjnë atë që quhet me u futur në Bashkimin Evropian, ku pretendon Shqipëria të fillojë hapin negociatave për kandidat. Reforma me drejtësi nuk zbatohet këtu. Është e kotë, ne më u lodhëm që 27 vjetë. Këto qeveritarë vetëm me vjellë për vete, se për popullin si janë. Unë nuk mendoj që po zbatohet si duhet, sepse për mendimin tim akoma s'ka filluar. Nuk është parë në ngjë, domethënë që të ketë impakt, të ketë ndikim në funksionimin e organeve drejtësisë. Do është ashtë shpejt akoma fillimi të thuet, po unë mendoj që nuk ka filluar, është situata shumë konfuze. Shumë konfuze, për arsye se vetë ata që do t'jenë subjekti reformës drejtësi, e kanë frikë reformës drejtësi. Qoftë ta që janë pushtet, qoftë ata që janë opozitë. Qarë reforme, ku ka reforma këtu? Mendoni se po zbatojt reforma në drejtësi? Po, në regullë, është urojmë të ketë sukses. Qa thumë i gocë, këtu s'ka as i gjotë? As kam pas besim, as kam e duken gjitha orlaqet. Dhe që presojmë, jemi akoma shumë shpejt. Shumë fakte nuk po shojmë, shumë pak sporodike, një këtu një atje.